Zyra e punësimit në Ferizaj së fundi ka hapur një konkurs për gjithë të interesuarit e diplomuar në Fakultetin e Bujqësisë dhe Ekonomik që të aplikojnë në angazhimin e tyre në projektin me Agjencionin e Statistikave të Kosovës në rajonin e Ferizaj. Nga ky konkurs u ofrua mundësia 10 qytetarëve të komunës së Ferizaj që të lidhin kontrata 6 mujore. Drejtori i Zyrës së punësimit të Ferizaj, Naim Gashi, na tregoi lidhur me mbarvajtjen e aplikimit. Ai tha se ka pasur interesim dhe gjithçka ka shkuar mbar. Në kuadër të masave aktive të tregut të punës, në realizimin e tyre, si vjet kemi pas edhe projekt nga Agjencioni i Statistikave të Kosovës, ku kemi angazhuar në rreth 25 punë kërkus, të cilët kanë të bëjnë më shumë me hulumtimin në për kompaninë, për ndërmarrje, për plotësimin e anketave, kemi angazhu me fakultet të bujqësisë, të ekonomisë dhe fakultetet tjera. Kryesisht kanë të bënë me anketat në fushën e bujqësisë për nevojat të Agjencionit të Statistikave të Kosovës. Ne do të thotë javën e kaluar kemi mbajt testin me shkrim dhe intervistën me gojë për gjithë kandidatet të cilët kanë aplikuar dhe kemi bërë marrëveshjet për të angazhuar 25 punëkërkues në Agjencionin e Statistikave të Kosovës. Drejtori Gashi tregoi se gjitha vendet janë mbushur në këtë aplikim dhe po ashtu në dy vendet të shtërpës, të cilët nuk kanë aplikuar u janë ofruar komunës së Ferizaj. Ne kemi pas një numër prej 27 vetave në Agjencionin e Statistikave të Kosovës dhe i kemi angazhuar, do të thotë që gjithë numri është përmbush, aplikacione ka pas mjaft, përveç se në shtërps kam pas dy persona, do thot mongu, nuk ka pas aplikant, dhe kemi ata dy të shtërps i kemi zëvendësu në komunën e Ferizaj, gjithherë duke e morë aprovimin e kryeshefit të Agjencionit të Statistikave të Kosovës dhe kryeshefit të thot drejtori general të Agjencionit të Punësimit Kosovës. Në këtë konkurs dhe gjitha konkurset tjera të cilat i shpall Zyra e punësimit të Ferizaj, u ofrohet mundësia po ashtu edhe personave me aftësi të kufizuar. Në konkursin e fundit ka marrë pjesë edhe shoqata e të verbërve të Ferizaj. Në të gjitha skemat, do thotë në të gjitha skemat sa i përket realizimit të mosave aktive të tregut të punës, fokus të veçantë dhe prioritet kanë personat me aftësi të kufizuar dhe personat me, do thotë, si që janë edhe shoqata e të verbërve, ku gjithmonë ne i thrasim sërë të kemi projekte, i thrasim në telefon dhe ju afrojmë mundësinë e parë atyre personave që me të vërtet kanë nevojë për ndihmën tonë dhe nuk duhet të anashkaluar, sepse ata përveç se ndjehen pak si të anashkaluar, mund të jenë edhe më të suksesshëm se çdo njeri tjetër apo aplikant tjetër. Edhe viteve kaluara kemi angazhuar të shoqatat e verbëve, të cilët me të vërtet janë treguar të suksesshëm, por edhe të personat tjerë me aftësi të kufizuar, siç është hendikuesi dhe hendifiri. Përveç këtij konkursi, Zyra e punësimit në Ferizaj çdo ditë ofron konkurse për vende të punës nga sfera të ndryshme.